Prefektura e Kurqës ka mbajtur mbledhjen e emergjencave civile për menaxhimin e sezonit veror. Vitin e kaluar, sipas prefektit Nerti Ljole, janë regjistruar 40% më pak të rasteve të zjarreve, krahasuar me vitin 2021, çka tregon për një mirë administrim të situatës. Fokusi i këtij viti vjen të ngelet reduktimi i tyre dhe minimizimi i efekteve negative që ato shkaktojnë. Ndaj në fjalën e tij, prefekti Ljole vuri theksin në disa pika me rëndësi për të përballuar me sukses sezonin veror. Dhe kyç për të ngelet bashkëpunimi komuniteti institucione. Duat ve theksin tek rëndësia për funksionimin dhe organizimin e strukturave apo kapaciteteve operacionale të mbrojtjes civile në çdo bashki, efektivitetin e shërbimit të MZSH-ve në bashki, po edhe komunikimi dhe raporti që ato krijojnë si shërbime edhe me bashkitë e tjera të qarkut, zbatimin më të mirë të sistemit të paralajmërimit edhe të vrojtim sinjalizimit në përgjithësi dhe në veçanti në shërbimet pujor edhe në zonat e mbrojtura, është efektiviteti i përdorimit të fondit të kushtëzuar 4% nga çdo bashki. Në mënyrë që ato të paraqesin projektet e duhura, cilat ezaurojnë dhe ndihmojnë minimizimin e problematikave që konstatojnë dhe që kërkojnë ndryrje nga institucionet qendrore. Forcimi i bashkëpunimit midis kryetarëve të fshatrave, komunitetit, edhe institucioneve dhe shërbimeve dhe strukturave të MZSH-ve në bashki është shumë kyç. Dhe përgatitja e dokumentit kryesor në nivel vendor për mbrojtjen civile të popullatës, një gjë që e kemi diskutuar në mënyrë të herpasershme, por jo gjithmonë ka patur, po themi, reagimin e duhur institucional për të përgatitur në të ardhmen më mirë, po themi, formulat edhe sinjalizimet e nevojshme për të vënë në eficiencë ndërhyrjen e institucioneve dhe të strukturave përgjegjëse. Në takimin e fundit, Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, Qarku Korçu evidentua si një ndër ata me numrin më të ulët të shënimit të rasteve të zjarreve. Në shkallë vendi ishin rreth 1380 zjarre të evidentuara, ndërsa qarku jonë ka rreth 115 zjarre të rëna. Prej tyre 70 të rëna në sipërfaqe pyjore, në tokë bujësore, në kullota. Dhe pjesa tjetër është në objekte shtëpi banimi, bazë shqymore e blektorat. Ne ishim në qarku që kishim më pak zjarre dhe në shtrirje kohore dhe në dëm ekonomik kishim më pak krasi me qarqet e tjera. Me gjitha të, duke patur parasysh që ka tendenca dhe ka rastet e rënës e zjarreve, ne shikojmë që prapë kjo situatë duhet të vlerësohet akoma. Më pas, nën prefektët kanë raportuar lidhur me masat paraprake, ndërsa kanë shprehur dhe sugjerime se si mund të veprohet për rritjen e eficiencës së shërbimit dhe bashkëpunimit me aktorëve duke përfshirë dhe komunitetin për të arritur një rezultat më të mirë në administrimin e situatave të ndryshme.